Si bëhet dhe kur bëhet shpagimi i personit i cili ka vdekur pas Ramazanit. Do të përmendim rastet se si ndodh kjo. Nëse personi ka qenë i samur dhe nuk ka arrit me agjeru ndo një dit apo tër muajin Ramazanit. Dhe ka qenë i samur me një samundje që ka shpresu mu shëru. Nuk është prit që të vdes nga jo samundje. Por që, ka deshtë Allahu subhanahu ta'ala, pas Ramazanit kjo person ka vdekur. Dhe i kanë mbetur ditët pa agjeru nga muaj i Ramazanit. Në këtë rast, për këtë person, nuk ka nevoj as shpagim, as dikush t'ja kompenzoj agjerimin me agjerim vullnetar ai person që agjeron. Nëse personi, rasti i dytë, ka qenë i sëmur me një sëmundje kronike, që nuk shpresohet të sharohet, dhe pas Ramazanit, ky person, apo gjatë Ramazanit, ka vdek. Në këtë rast, për çdo ditë, ky njeri që nuk ka agjeru, nga pasuria e tij, ka të hollat që i ka lënë, mirët dhe shpaguhet për çdo ditë që nuk ka agjeru. Më vonë do të shpjegojmë edhe si bëhet shpagimi, në çfarë mënyre. Rasti i tretë, e që kjo ndodh edhe shpesh dhe na vinë pyetjet e tilla. Nëse një person ka qenë i sëmur gjatë ditëve të Ramazanit dhe nuk ka mujt më agjeru, dhe më pas Ramazanit është shëru, qofshin ato arsye, sëmundje, nuk ka mujt më agjeru, apo grua shtatzane, shkaku i shtatzanis, apo grua gjithënëse, që nuk ka mujt më agjeru, apo një person i cili ka qenë në udhtim. Këta persona të cilët për ndonjë arsye të caktuar, të përkohshme, nuk kanë mujt më agjeru, dhe pas Ramazanit, apo pas disa muje, kanë arrit këta, kanë mujt, kanë pas mundësi më agjeru, por japë, neglijenca, nga neglijenca nuk kanë agjeru, do shtë edhe kanë kalu vitet, si kuse që kemi raste me gra shtatë zone, kanë kalu vitet pas 10 apo 15 viteve apo 20 viteve, i kujtoj që nuk kam agjeru. Dhe ndodhë që personi, pas disa muje apo pas disa viteve, ka vdekur dhe nuk i ka zavendësu ditët me agjerim. Në këtë rast, duhet që personat të cilët janë të gjallë të agjerojnë për këtë person. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse një njeri vdes edhe ka borç agjerime të cilat nuk i ka agjeru, atëherë të afërmit e tij duhet të agjerojnë. Në këtë rast agjeron fëmiju, djali nëse ka fëmijë, babë, burri, gruaja e kështu me radhë. Apo mund të agjerojnë për te edhe shokët. Mund të agjeroj vetëm një person, apo edhe disa persona, pra nëse i kanë mbetur ta zonë, 30 ditë pa agjeru, mund që disa vetë me qenë vullnetar, mund ngrit me thonë, unë agjeroj për te 5 ditë, tjetëri 5 ditë, tjetëri 5 ditë, apo tjetëri 10 e kështë më rallë, që mos të bëhet barë për një person. Po këta të cilë do të agjerojnë, këta nuk e kanë obligim, agjerimi për këta nuk është obligativ, por është e pëlqyshme pasi që ka qenë njëri i afërmi tyre, andaj, nëse le dikush ndo një borç, babai, ta zëm, ti a i kështë pagu borçin, ti dikush, po, atërë borçja Allahu ta zëvë gjel, është edhe më meritohë që të këthejhet. Kështu që, këta njërës agjerojnë në mënyrë vullnetare gjdo kush,
për të afërmin e tyre. Edhe këta e lajnë borgjin e personit të afërm që kanë pas, dhe shpërblehen njëtën kohë, këta shpërblehen prej Allahut subhanu ta'ala për punën që ka janë duke bo, që ka po i afrojnë ati të vdekuri. Shpagimi, nëse në këtë rast, ata nuk agjerojnë, atëherë është mirë që të paguen me para. Si bëhet shpagimi? Shpagimi bëhet një racion ushqim mesatar. Sa është një racion ushqim mesatar që e ham ne? 2 euro gjys, 3 euro, apo 4 euro? Andaj, me këtë 4 euro shen për një dit bëhet shpagimi. Sigur se për një iftar, një racion ushqim. Paguhet për një të varfër, apo ushqehet një i varfër. Për aqë dit, sa nuk ka gjeru, ky i vdekuri. Nëse nuk ka gjeru 10 dit, 10 dit ushqehet një i varfër, apo mund të ushqehen 10 të varfër me një herë. Apo me disa herë, deri sa të mbarojnë ditët që i kanë betur borç nga agjerimi. Pra, shpërndahet racioni ushqimor për atë njeri i cili ka lënë borxhe nga agjerimi. Agjerojnë të afërmit e tij, agjerojnë, mund të bashkohen disa vetë me agjeru, dhe thamë që mund që një të varfër më ushqy për aqë ditë, sa nuk ka gjeru, apo një grup të varfërve dhe atyre të shtrohet një drek. Këto pra ishin në pikat e shkurta zavendësimi dhe shpagimi i ati njëriu i cili ka mbet borç të ka Allahu Azze ve Gjell me agjerim. Allahu ju pranoft veprat e juaja, Allahu ju pranoft lutje që i bëni, ju dëshirojmë iftar të këndshëm, deri në takimin e ardhshëm, ju lëmë në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.